Allahu Gjeleshanahu thot në Kur'an, dhe mos ecni në për tokë me mburje, sepse ti as nuk mund të qash tokën, as nuk mund të arrish lartësinë e maleve. E keqja e gjitha këtyre është e urryer te Zoti yt. Lokmani i urtë e këshillonte të birin, dhe mos e shtrembëro fytyrën tënde prej njerëzve. Mos ecni në për tokë krye lartë, se Allahu nuk e do asnjë mendje madh që lëvdohet shumë. Ti jesh i matur në ecjen tënde, vazhdon ai, dhe ule zërin, sepse zëri i urryer tek Allahu është zëri i gomarit. Një nga shokët e profetit alayhis salatu wassalam tregon, e kam dëgjuar të dërguarin e Allahut që thoshte: "A donit ju them se kush është nga banorët e xhehenemit? Çdo mendje madh i vrazhët, çdo mbravec që shet mend." Në një hadith tjetër ai shprehet se njerëzit që urrejnë më tepër dhe që do të jenë më larg me ditën e gjykimit janë ata që me vetë kënaqësi kosen në të folurin e vetë. Nërsa Imam Gazaliu ka thënë se mburja dhe madhështimi i vetë vetës janë rruga drejt i dhujtarisë. Prandaj të kapemi fort pas thjeshtësisë miq, është rruga më e sigurt.